Gjykata e Fierit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Erjon Marinin, 44 vjeç, pronari banesës në Dërmënas, ku 3 ditë më parë u gjetën 181 rënja shash. Policia ndërmori një aksion antidrog pas informacioneve në rrugë operative për këtë shtëpi bari. Bimët narkotike ishin të mbjella në vazo dhe rriteshin në një kat të vilës, të përshtatur për kultivim kanabisi. Në burg mbeti dhe faturisti Klajdi Grëmi, ndërsa u lirua me detyrim paraqitje, elektricisti Behar Fata. Marini akuzohet për kultivim e trafikim të lëndve narkotike, ndërsa Fata dhe Grëmi për shpërdorim detyre. Gjatë seancës u pohua se faturisti sipas ligjit duhet që të kishte vënë re diferencën e energjisë që vidhej, kur krahasonte energjinë harxhuar nga banorët në macat e tyre me macin kryesor të kabinës qendrore. Faturisti dhe elektricisti i zonës duhet të kishin njoftuar shefat e tyre për këtë mospërputhje, që të kryenin kontrole për vjedhjet e energjisë elektrike.